Historia e futbollit duket e priority bashkue për gjithmonë. Nëse para pak ditësh ishte Cristiano Ronaldo ai që humbi një penalti vëdhimtar për Portugalin, mbrëmjen e Santos ishte radhe Lionel Messit me Argentinën në çeyrtfinalen e Kupës së Amerikës ndaj Ekuadorit. Me rezultatin e kohës së rregullt që përfundoi në shifrat 1-1, Argentina shënoi para me Lisandro Martinez dhe u barazua nga Rodriguez në të 92-ën. Plishti u nisi parë drejt ekzekutimit të penaltive, por gaboi duke tentuar një panketa me topin që pregu traversën dhe shkoi jashtë kuadratit. Megjithatë, ashtu si Ronaldos edhe Messit, në ndihmë erdhi portieri, teksa Emiliano Martinez u shndëruan në hero. Dibu, që aktivizohet me Aston Villa në Premier League, priti dy penaltit pasardhëse të Ekuadorit duke dërguar të tit në gjysmëfinalen e Kupës së Amerikës, aty ku kampionët e botës do të përballen me fituesin e çiftit Venezuela-Kanada.